Olmose jemi lik bi facel kaj kalaj. Tash apo tani më mështimu që ua qa? Granet jem të e pa qëndrimin që dyqysh nuk është të mujtë me nëzove, nuk ka dhe me bo një pytje. Hajde qëndrim. Hajde qëndrim. Qysh e këshin të vistu islamin në stëtë të etërësie që e këtë pas? Mi nalë pak dritat. Për që me një herë? Edhe... Olmose jemi lik bi facel kaj kalaj. Je, se s'kena shku alata e fazë. Ngëm, sa mund është me najtë pa frim në frim? Kuku. Hmm? 3 sekunda. Ta është cilëna. 3 pak është. Yeah. Ki me thuj që të rekord. shre drita, që... Ja, yeah, nisi u likështu. Ta është apë dëni me mështi mu që ua qa? Islam, mështët, se veshë rralë është. Kuku, djenë. Që si pyti aman, kur semni. Ja, ty është kësha shtite e të e sija. Si e ti për atë? E shumë korrekt. E kumë kështë shti? Ty, që të nazi. Me kalu marketin. Me palu në isen rap. Ranet, kemi ardhë të thujse në pjesën e fundit të emisionit, të pytjet e formatit. Nëse të kesh pytë dykush, që tash për të pësone, se në mësaferën ka hozi shtë e dhash. Së për du më t'alla mundësin më thonë që për m'pyte. Në cilin e po ke jetu, qysh ishe përgjigj? Unë e kom jetu... Në një... kom lind, edhe kom jetu edhe po jetoj në një vend ku... ku rahat nuk u bo. E ka një histori që prej që ka atë histori, shtet nuk u konë. Në periulla shumë të shkur ta kemi mëri me administru vetë, kemi mëri me ulhejq vetë, në historinë e kalume, e unë e përjetoj në periullën, kur jenë mbledhë do burra shumë të mëdhej, edhe kanë mëri me bo qëtë shtetë që s'ka me mujtë kush me gjbo. A jetën për me hangër, a hanë për me jetu? Ha, për me jetu. A ma mirë me pasa me ditë, se e njim shpesh që të farëve të, ja, ma mirë me ditë, ja, ma mirë me pasja, kur ki din, ja. Qysh më kanë venën mu, është me pas, po qysh o mirë o me ditë. Se kjo fjallë është shëshitun me shekuj, edhe është shumë o mirë me ditë. Nëse din, mund është me jetu mirë dhe pa pas. Për çka kishe dasht ti si granit, me u majt men, edhe prej kujna me u majt men? Unë si granit, kisha dosht mu majt men që krejt njerës që kam kanë po, edhe që ka vazhdojnë me më po, me pas menim të mirë për mu. Krejt njerës me pas, krejt njerës që kam shuhin, me i bo pak ma të lumë tërse sa që janë para se më po. Edhe kisha dosh në mojtë menë si një burri ndershëm, si një besimtari Zotit, që kur si jam ma, mës me thonë dikush që tu më ke hinë hak, ose mës me pas një bërgjë kur shkaj të Zotit jam. Me shku pa bërgjë? Me shku pa bërgjë. E që tash që në orë të pjesë ma e mirë që mu më konvenën mas shumë të slatë, me vese lu i rojë një spektatorit, po. Apo ja bën një pytje vetit edhe më në dhonë një përgjysje? Granit, a kshehina janë politikë? Jo. Ta shtruhet pytja pse, se që ke pse janë problem? Se s'di. ja, s'kësha janë politikë. Për për asë një smim, a? Ja. Njëherë për njëherë, jo, tash nuk është si Big Brother, që s'kësha, do më thonë është fjallë, si burrat, kështu, pikë, politikë si djetë, për shkak si, si aktor, jëmë shumë regullën e, po fjallat e zma pak. E unë menej që di, najherë, mja qëllu, e që ato që ja qëllaj, nuk shkon mirë të populli, nuk shkon mirë që shme thonë me i bind edhe tjertë në qëto që aune e di edhe pe thamë, e si politikan mund me shtri ndikimin pak ma mirë që asoj që ka aune menej që është një. Për që ta dashta me thonë, le opcionale o burë më shkujo? Kur si dhjetë, po për momentin ju. Jo.